Luiz Ejlli infekton edhe Arbana Osmani, një agafa që bën moderatoria në mes të spektaklit. Amarildo është mënyra se si Luiz Ejlli thërregjë gjithkohës brenda shtëpisë Big Brother VIP Amarildo Shkrihet. Gjatë spektaklit dhe moderatori Arbana Osmani në një moment ku po diskutoheshin disa nga situatat ka bërë lapsusin duke thirrur Amarildon në Amarildon, një emër ironizues që Luiz ka vendosur maestros. Më pak se 2 sekonda është bërë virale dhe është përndarë në të gjithë rrjetet sociale gjatë mbrëmjes pas lapsusit Arbana Osmani ka kërkuar falje, por ky moment nuk i ka shpëtuar as banorëve të cilët të gjithë kanë qeshur.